Eglat Zeno flet për largimin e Hedit, u tregua e dobët. Eglat Zeno, fituese a Big Brother VIP Albania 3, ka komentuar vendimin e ish rivales së saj Hedi Bacit për të larguar nga Shqipëria. Gjatë një bisede virtuale me ndjekësit, aktoria është pyetur nga fansat për mendimin e saj rreth largimit të ish finalistes. U tregua e dobët, është shprehur Egla, teksa ka theksuar se këtë ja ka thënë dhe vetë Hedi Bacit në sy. Gjithashtu fansat e aktores kanë qenë kurioztar rreth thashë themeve që qarkullojnë se Hedi dhe Romeo Veshaj, të cilët nisën romancën në Big Brother, janë ndarë. Mirëpo aktoria shprehur se nuk i intereson se çfarë ka ndodhur në marrëdhënien e tyre.